Almanaku. On this day, ngjarjet më të rëndësishme të ditës në Top Albania Radio. Viti 630, perandori bizantin Herakleu rikthen kryqin e vërtet në Jeruzalem. Ishte koha kur krishterimi kishte filluar të dilte nga strehimi dhe të manifestohej. 1188, ato ku ngjitet në fronin e Japonisë. Ai ishte 7 vjeç me armik të rival të shumt. Në betejën e Dan-no-ura, ushtria e tij humbi. Për të mos rënë në duar të kundërshtarit, gjyshi Hatoku e mbyti perandorin fëmijë dhe pastaj mbyti veten. 1556, arqipeshkvi i Canterbury, Thomas Cranmer, i kishës angleze digjet në turnën e druve. 1610, mbreti James i drejtohet për herë të parë dhomës së komunave. James mbretëroi nga Mars 1603 deri në Mars 1625. Ai ishte i pari mbreti angliz dhe skocis njëkohësisht. 1697, Car Pietri i Madh i Rusisë fillon turneun nëpër Evropën perëndimore, me shpresë për të krijuar një aleancë kundër perandorisë osmane. 1800, Pius i 7 kurorzohet pap në Venecia me një kuror papale të bërë me letër. 1804, miratohet kodi civil francez, i hartuar nga Napoleoni i parë. Vesh të tjerash, kodi ndaloi privilegjet bazuar në lindja preardhje, lejoi lirinë e fesë. 1844, për herë të parë, William Miller në Massachusetts shpalli datën e kthimit të Krishtit në fundin e botës. Ai tha se do ndodhte më 22 tetor 1844. 1890, hebrejt austriak njihen me ligj si komunitet në Austri. 1923, sekretari amerikan i shtetit Charles Hughes refuzon njohjen e Bashkimit Sovjetik. 1935, Persia ndryshon zyrtarisht emrin duke u quajtur Iran. 1947, presidenti amerikan Harry Truman nënshkruan urdhrin ekzekutiv 9835 që u kërkon të gjithë punonjësve federal të zotohen për besnikërinë ndaj Shteteve të Bashkuara. 1951, Julius dhe Ethel Rosenberg dënohen me vdekje në akuzat për spionazh lidhur me dhënien e sekreteve mbi bombën atomike, Bashkimit Sovjetik. 1955, kryepeshkopi Makarios i Kipros shpreh dëshirën për bashkimin e ishullit me Greqinë. Me 1960, Makarios do të bëhet presidenti i parë i Republikës së Kipros. 1982, shënohet për herë të parë Dita Ndërkombëtare e Paqes që thekson në veçantin daljen e luftës dhe dhunës në konfliktet në vazhdim.